Një person jashtë rrezikut për jetën ka mbetur i plagosur nga aksidenti i ndodhur në aksin rrugor Shkodër-Koplik në afërsi të fshatit Shtoj rreth orës 11. Sipas policisë, në të janë përfshirë dy automjete. Pas përplasjes, automjetet janë larguar menjëherë nga vendi i ngjarjes, ndërsa i plagosuri, identiteti dhe mosha i të cilit nuk është bërë ditur, është dërguar me urgjencë në spitalin rajonal. Sipas hetimeve paraprake, dy shoqë që shkak të ke qenë shpejtësia dhe humbja kontrollit e njërit prej drejtuesve të mjetit, blut pasi kanë identifikuar automjetet kanë bërë shoqërimin në komisariat të drejtuesve, të cilët po merren në pyetje rreth shkaqeve të aksidentit. Segmenti rrugor Shkodër-Ani-Hodit, edhe pse i ndërtuar vitet e fundit, radhitet si një ndër njollat e zeza në akset kombëtare, për të cilin pritet edhe një ndërhyrje nga drejtoria e përgjithshme e rrugëve për pajisjen me signalistik të plot. Ndërkaq, nga shërbimet e komisariatit Malësi e Madhe, u bën ndalimi i shtetasit në kërkim. Mirash Logu, 44 vjeç, banues në Malësi të Madhe. Ndalimi i tij u bë pasi prokuroria rrethit gjyqësor Shkodër ka urdhëruar ndalimin për veprën penale, plagosje rënd me dashje, parashikuar nga neni 88 fraksion 1 i Kodit Penal. Ky shtetas ka qenë person në kërkim nga komisariati i policisë Shkodër. Materialet i kaluan prokurorisë për veprimet moteshme.